vjellim, një operacion i zhvilluar gjatë disë djeshme me notatimet në Durrës, ku ka pasur një skem mashtrimi apo evazioni me TVSH-n në vlerën prej 6 milion euro. Çfarë të reja shkemi, çfarë mund të përcjellësh? Në fakt, bëhet fjalë për një hetim të nisur disa muaj më parë, ka qenë kontrolli dhe hetimi tatimor në drejtorinë e Durrësit, i cili ka zbuluar, apo më saktë ka sinjalizuar më pas prokurim për veprimet të dyshimta të disa kompanive, kompani të cilat tashmë janë edhe këto me përgjegjësi penale, por janë sekuestruar e disa asete këtyre kompanive. Bëhet fjalë për kompaninë si TGV T2014, Vlora Invest, General Service apo SG Logistik, si dhe kompania RB General. Janë kompani të cilat ndërmjet tyre operonin në ishin kompani ndërtimi, pra ndërtimin e objekteve infrastrukturore, përfshi pallatet, rrugët apo urat, por shmangnin tatime duke bërë një skem mbi faturimin, mbi tatimin e vlerës së shtuar, duke krijuar fatura fiktive, dhe këto kompani pasi përdoreshin për një ose dy vite, më pas pezulloheshin ose mbylleshin në qendrën kombëtare të regjistrimit të bizneseve për të humbur gjurmët. Në afër 6 milion euro është dëmi në buxhetin e shtetit për detyrimin e mos paguar të tatim taksave, pasi duke deklaruar shpenzime të mëdha dhe blerje të mëdha të TVSH-je, nuk merrnin paratë të TVSH-s pas, pra sepse ligjërisht në Republikën e Shqipërisë tatimi mbi vlerën e shtuar 20% në këtë biznes, pasi tatimi mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë llogaritet 20% dhe 6% dhe 10% mos gaboj në fusha të ndryshme, për shembull turizmi e ka 6% aktualisht, por ndërtimi e ka 20%, duke mbi ngarkuar tatimi mbi vlerën e shtuar që do duhet të merrshin si pagesë pas nga drejtoria e tatimeve, atë pagesë e lënin tek tatimet, por shmangnin detyrimin që do të paguheshin si tatim taksa. Pra, në një farë mënyre, detyrimin për të paguar tatim taksat në drejtorinë e tatimeve në Durrës e kalonin nëpërmjet të rimbursimit fiktiv të TVSH-s, pra krijonin, kishin një portofol, po bëjnë një krahasim thjesht për të paguar 1 milion lekë të reja tatim, nga ana tjetër kishin një TVSH për të marrë nga shteti po 1 milion lekë të reja. Nuk paguanin tatimet siç do duhet bënin normalisht, por ja kalonin shtetit nëpërmjet mosmarrjes së tatimit me mbi vlerën e shtuar. Me seli në qytetin e Tiranës, pra në kryeqytet, këto kompani kishin aktivitetin tregtar të ndërtimit dhe operimit të tyre në Durrës dhe në Lezhë. Kjo është arsyeja pse ka ndërhyrë edhe prokuroria e Durrësit, pra pasi aktiviteti ka qenë aty dhe më pas janë bërë verifikime në terren në Lezhë, por kemi edhe një aset tjetër, të paktën në vlerën e 2 milionë eurove tashmë të sekuestruar nga këto kompani, si kemi një hidrocentral, kemi një sipërfaqe të konsiderueshme toke, të cilat janë asetet e këtyre kompanive që po ashtu janë edhe këto në procedim penal. Prokurori Madrid Kulloli ka kryer hetimet dhe ditën e nesme do të jetë vlerësimi këtyre masave të dhënë në mungesë dhe të ekzekutuar ndaj Enis Xhaferit, Regan Merdanit, Roland Avdos, Alia Gollit dhe Ben Cakës, ndërsa dy personat të tjerë janë ende të pa ekzekutuar, nuk janë kapur dhe tre shtetas të tjerë janë me masën e detyrim paraqitjes dhe janë në total 10 persona të përfshirë në këtë skem fiktive të rimbursimit të tatimit për vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë.